Henry Marku është një nga futbollistët që është bashkuar Elbasanin në këtë merkat të dimri. I rritur tek mosha Totenhamit në Angli dhe më pas aktivuar në disa skuadra të tjera në vendlindjen e futbollit, mbrojtësi po përpiqet të sjellë eksperiencën e tij në futbollin shqiptar dhe konkretisht në ekipin e Elbasanit. Në një intervistë të dhënë, 20-vjeçari rrëfen për këtë eksperiencë të re dhe shpreson që një ditë të arrijë me kombëtarën. Marku është një vlerë shtuar për ekipin e Elbasanit, i cili këtë sezon kërkon me çdo kusht qëndrimin e kategorinë e parë dhe ai ka besim se do t'ia dalë. Ndihem mirë, pëlqej futbolli shqiptar, se kam gjak shqiptari. Du me ardhë me shku sa më lartë, si lojtari Shqipërisë. Du me qanë, du me një masi kohet me lutë me kombëtarën. Edhe pra ne, do shë me ardhë me lutë Shqipëri më shumë. Na të rëgonë diçka për eksperiencë në Angli, ku keni luajtur me moshat në ekipet e parë? Kam qanë me moshat, ke shumë akademi në Angli, për shembull Totenhami, Fulhami, kam qanë ke QPR-i. Tani kohët e fundit kam qanë të lutë, për shembull semi-professional. Sa e njeni futbollin shqiptar, më sa? Babi më shumë. Unë tani për tani unë ka një vit, një vit e gjys tani si e kam e kontrollu tani. E shoh si o tu hec shumë më shumë se më para. Edhe prandaj shtu me ardh në lutën në Shqipëri. Si ju duket situata në Elbasan, atmosfera, si ju kanë pritur? Jo, më pëlqej shumë tifozat, lojtarët, pritet mirë. Tani për tani jam të mësu, po pëlqej. E dini situatën në Elbasan që nuk është pozita të mira, mendoni që në fund të ekipi do të bjetoj? Po, 100%. Kena, u menoj se kena lejtarë si do në shtyn aty me kap, thamin pozicionin matë mirë të apel, tani për tani, edhe shokë. Objektivat e juaj personal, cilat janë? Pas e të donim Elbasan, ndoshtë është një si trampolin edhe për... Po, trampolin me hecë sa ma naltë. Objektiva për mu ma shumë është me lujtë me kombëtarën në Shqipërisë. Sa kaq, Verde Blut kanë bërë shumë afrimin në mërkatu dhe skuadra kanë njësu ditën e sot me javën Antje Egnatia, kundështarën e partë Elbasanit në kampionatë.